Efi Dhedhes ishte një nga emrat më të përfolur gjatë qëndrimit të saj në Big Brother VIP 2, për shkak të debateve dhe polemikave të shumta, ku ishin protagonist për Edhe shoqërisë me Luizin. Edhe pse pas përfundimit të aventurës, Efi vijon të jetë në qendër të medieve rozë, se fundimi ajo është fotografuar në rrugët e Tiranës, e veshur, ka usal dhe krejt e vetme, e gjithë vëmendja Efit ka qenë tek telefoni. Së fundmi, finalistja Big Brother VIP zgjodhi Monakon për të relaksuar, por teksa të gjithë prisnin tashimin me partnerin e ka zbuluar se në fakt me këtë udhëtim ka pasur mikesha. Tashmë dhe ditët e saj në Tiranë janë single, ku kohën e kalon e vetme me mikeshat e saj. Por në momentin e rifutjes për herë të dytë në Big Brother VIP në media, u aludua se romanca mes tyre kishte marrë fund, nisur dhe nga fakti se ajo nuk e përmendi më. Madje ajo është shmangur dhe një pyetje në lidhje me të dashurin e saj. Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit në Instagram është pyetur: "Je i lumtur me çdo gjë deri tani që ke arritur?" Dhe ai akoma me të dashurin. Përgjigjja e Efit ishte: "Normal që jam pafund e lumtur, por mund të them se tani është një cikël i ri i jetës, që do të thotë në momentin që ti arrin diçka, për mua aty nis gjithçka. Nuk është ajo rruga deri tek arritja, është rruga që do t'i bësh për të mbajtur të gjitha këta. Kështu që ka të mira, por ka edhe gjëra të këqija."